Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Emri im është Mimoza Thaçi. Unë jam themeluese e klubit Unë jam Fuqia. Jam gjithashtu pronare e një zinxhiri dyqanesh në Maqedoni. Jam bashkëpronare e impiantit të ujit Unë jam Ujsharë. Dhe antare në një klub amerikan në nivelin e 4-të, spikere e sankcionuar, si dhe trajnere jetësore. Gjithashtu jam në studim të masterit për trajnere mjeshtër. Tani dua të ju sqaroj pak se çfarë është klubi Unë jam Fuqia. Suksesi qëndron jo vetëm në atë sa di, por edhe në atë cilin e një. Krijimi i këtij klubi kërkon një eksperiencë të madhe me programet e tilla. Kërkon përqendrim me punë konstante që të krijohet diçka që nesër tjetrit do t'i shërbej. Njohurit e përfituara në këtë klub do të jenë investimi juaj më i mirë që keni bërë për vetveten. Nga ky klub do të dalin idet tuaja më të guximshme dhe ambicioze, themelet e ardhmërisë tuaj të plotësuar. I am Power, Unë jam Fuqia, është platform e bazuar në dy principe. Të keni informatat e sakta dhe të krijohet burimi i sigurt i resurseve. Kjo është formula të cilën të gjithë njerëzit e suksesshëm e kam përdorur për 100 vitet e fundit. Se cili njëri që dëshiron të jeti suksesshëm, duhet që t'i gjej informatat e vërteta dhe kontaktet e duhura. Me shfrytëzimin e mençur të atyre kontakteve dhe krijimin e mundësive të vërteta, se cili nga ne mund të ketë jetën të cilën e dëshiron. I am Power, Unë jam Fuqia, premton vetëm një gjë. Se vetëm nga një trajnim në këtë program, ju nuk do të jeni të njëjtët ashtu si qishit në ditën e parë, kur ju bashkangjitët klubit. Do të jeni të gatshëm të ndërmerrni hapat e sakta dhe të duhura. Do të keni një urit e duhura dhe guximin që të arrini në suksesin dhe lumturin e dëshiruar. Çka paraqet klubi? Unë jam Fuqia, I am Power. I am Power paraqet klub të kufizuar për njerëz të cilët vërtet janë të interesuar të kenë sukses në jetë dhe të arrin qëllimet e tyre. I formuar në janar të vitit 2015, klubi Unë jam Fuqia është klubi i parë i këtij lloji, i krijuar në Maqedoni, Kosovë dhe Shqipëri. Ideja parasore rrjedh nga klubet e ngjashme të botës, të cilët ju ndihmuan shumë njerëzve që të arrijnë suksesin e dëshiruar. Unë jam Fuqia është klub privat me platformë të suksesit, në të cilën antarët e saj me antarësim në tyre përfitojnë numër të madh të mundësive për zhvillim. Përmbajtja e këtij klubi parashë programe të trajnimeve të certifikuara dhe seminare me ndihmën e të cilëve antarët do të krijojnë ardhmërinë e tyre, edhe më të mirë. Ky program është i ndarë në disa nivele dhe hapa, deri tek përfundimi i trajnimit, me çrast përpos një urive, thjellimit dhe inspirimit, do të përfitohet një certifikat. Certifikat i cili do të ndihmoj në përparimin e mëtutjeshëm. Çka përfitoni nga antarësimin në klubin I am Power, Unë jam Fuqia? Përfitimet nga klubi Unë jam Fuqia janë të mëdha. Programa është ndarë në disa faza, hapa në esencë nivele. Ashtu si që rrjedh programi, antarët avansohen nga një nivel në tjetrin. Se i cili antar duhet t'i kaloj të gjithë nivellet që të arri aftësin që të manipuloj me jetën e vetë dhe të t'i kaloj të gjithë kufizimet të cilat deri sot nuk e kanë lejuar të arri suksesin e dëshiruar. Unë jam Fuqia, I am Power. Do të ndikoj pozitivisht tek se i cili antar. Pa pasur parasysh qëllimin e ti a është të avansoj biznesin ekzistues apo të zhvilloj një biznes të ri. Përmbajtjet e kësaj programe ofrojnë mundësi për që të mësoni formulën e sakt për të manifestuar jetën tuaj dhe atë që doni nga jeta juaj. Të ndërtoni marrëdhënie më të mira me të dashurit tuaj dhe partnerët e punës suaj. Të mësoni për leadershipin dhe të përmirësoni aftësitë tuaja për menaxhim dhe udhëheqje.
të bëheni një komunikues më i mirë dhe një folës publik më i aftë. Mundësi biznesi dhe bashkëpunimi me antarët tjerë. Cila është programat të cilën ju do të përfitoni nga antarësimi në këtë klub? Kjo program ofron një numër të madh të mundësive të ndara në disa pjesë. Dhe të gjitha aktivitetet do të kenë një temë të ndërlidhur me tërë përmbajtjen. Se cili antar në profilin e ti personal do të ketë programën mujore ose vjetore. Ashtu që gjithmonë do të jetë informuar me rrjetën e aktiviteteve. Nga programat të cilën ju do të ndjekni, ju sigurojnë që do të përfitoni vijueset. Trajnim kryesor për arritje të suksesit në jetë. Webinare javore të drejtuara në internet dhe të njëjta të inqizuara si video dhe audio në web faqe. Librari online me tekste, libra dhe testime. Teknikat të ndryshme për lirim emocional. 4 seminare vjetore ku antarët kanë akses pa pagesë ekstra. Trajnime për ndërmarrësit që të arrijnë sukses edhe më të madh në biznes. Komunikim efikas, këmbgulësi, shitës mjeshtër, definim të qëllimit, identifikimi friksimeve themelore, harmonizimi i aspekteve mendje, trup, shpirt për një jetë të lumtur, sistem që të mban të motivuar dhe të inspiruar çdo ditë, mundësi njohje me njerëz nga gjithë bota, mënyra të manifestimit të dëshirave materiale dhe emocionale, shkëputje nga varësi, duhani mbi pesha, viktimizimi i vetes, krijimi i shprehimeve të reja pozitive. Në fund të rrugtimit tuaj, në programën I Am Power, Unë Jam Fuqia, ju do të keni më shumë vetëbesim, do të jeni më të motivuar dhe më të përgatitur që të përfitoni botën. Do të hapëroni sigurt në ardhmërinë tuaj dhe do të krijoni një botë më të lumtur. Kush mund të jetë antar në klubin I Am Power dhe si mund të bëheni antar? Antarët të këtij klubi mund të jenë të gjithë të cilët janë të interesuar të kenë sukses në jetë dhe të realizojnë ëndrat e tyre. Unë Jam Fuqia është program për ndërmarrës, për pronar të bizneseve të vogla dhe të mëdha, për njerëz me profil të profesionalizuar, punëtor, menaxher, për të gjithë që janë të interesuar të përmirësojnë disa nga fushat e tyre të jetës dhe të krijojnë një ardhmëri më të mirë. Klikoni në linkun i cili është më poshtë që të shikoni se si të bëheni antar në klubin Unë Jam Fuqia. Shpresoj se pas dëgjimit të kësaj audio, jeta juaj asnjëherë më nuk do të jetë e njëjtë, sepse prej tani e tutje, jeta yte kaploi një frekuencë suksesi dhe mori diçka origjinale, sepse originali jeni ju dhe ju jeni fuqia. Unë ju dua shumë dhe gjithmonë në fund ju them, shihemi në sukses dhe për ju të sukseshmit, për ju të fuqishmit, gjithashtu kam edhe një fjalë tjetër, shihemi në plazhet më të bukura të botës. Unë jam Mimoza Thaçi, CEO e klubit I Am Power, themeluese e klubit privat Unë Jam Fuqia. Ju dua.